Disa politikanë për të rritur rejtingun e tyre personal, shpesher ju bëjnë surprizat të këndshme qytetarve të tyre. Një surpriz interesante dhe të këndshme këto ditë bëri edhe kryeministri Turqis Binali Yıldırım. Shoqëruesit e kryeministrit ndaluan veturën me të cilën udhëtonte çifti i sapo martuar në një rrugë në Bakçilar të Turqis, që më pas kryeministri të bënte surprizën e tij. Yıldırım pasi që uroi çiftin ju bëri edhe një dhuratë modeste për dasmën e tyre dhe më pas realizuan edhe disa fotografi. Ky gest i kryeministrit turk me siguri se do të mbahet mend për shumë gjatë nga çifti në fjalë, të cilët u ndanë shumë të kënaqur nga surpriza e kryeministrit. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.